Përshëndetje fëmijë. Sot në lëndën e abetares do të flasim për temën punimi i tingullit dhe i shkronjës. Shikojmë me kujdes. Këtu kemi një gjegjës. Rikujtojmë dhe njerë se ç'është gjegjëza. Gjegjëza është një informacion i shkurtër i dhënë në mënyrë të tërthort për të gjetur një send, një dukuri. Dhe në rastin ton, ju do të dëgjoni gjegjëzën, të cilën unë kam paraqitur, dhe do të mendoni se për kë bëhet fjalë. Është një shpend shtëpiak, me trup të vogël e me krah të shkurtër, që na jep vezë dhe mish. Ngroh vezët për të nxjerrë zogj, dhe gjatë kohës që i rit, quhet kloçk. A e gjeni se cili shpend është? Jam e sigur që ju tashmë e keni gjetur. Bëhet fjalë për pulën. Pul. Fjalë që fillon me shkronjën dhe me tingullin p. Këtu kemi shkronjën dhe tingullin p të madhe të shtypit dhe p të vogël të shtypit. Shkronjë për të cilën ne do të flasim sot. Ndërkohë, shikojmë që ne kemi marrë fjalën pul dhe jemi ndarë atë, pra më falni, e kemi ndarë atë në rrokje dhe më pas në shkronja. Për të ndarë fjalën në rrokje, ne në fillim do të duhet të gjejmë zanoret që ndodhen në trup të kësaj fjale. Në rastin ton, fjala pul ka dy zanore, zanoren u dhe zanoren ë. Prandaj, kjo është një fjalë dy rrokshe. I ndajmë së bashku rrokjet nga njëra tjetra, vendosim duart në pozicionin të tillë dhe duke i lëvizur nga e majta në të djathtë, ne themi rrokjet përkatëse. Pu l. Ja ku i kemi shkruar dhe rrokjet. Pu l. Pra kjo është një fjalë dy rrokshe. Secila rrokje është e ndërtuar nga shkronja. Në rastin ton, rrokja pu ka në trupin e saj shkronjën p. Shkronjë për të cilën e po flasim, dhe shkronjën u. Rokja l ka në trup të saj shkronjën l dhe shkronjën ë. Pra, fjala pul është e ndërtuar nga dy rokje dhe nga katër shkronja, ku në fillim të saj ndodhet shkronja p. Tani, kalojmë tek fjalët që shikojmë në tabelë. Mundohuni të lexoni fjalët poshtë figurave. Kemi figurën e një zhapiku. Por saj është shkruar fjala zhapiku. Kjo fjalë është shkruar sepse në trupin e saj ndodhet shkronja dhe tingulli p. Kjo shkronjë ndodhet në mesin e kësaj fjale. Ndërkohë kemi fjalën oktapodi. Dhe në këtë fjalë në mes të saj, ne kemi shkronjën dhe tingullin p. Tek fjala lopa, për sëri, në mes të kësaj fjale, ne kemi shkronjën p. Gjithashtu, kemi dhe fjalën papagalli. Në trup të kësaj fjale, kemi të përdorur dy herë shkronjën dhe tingullin p. Një herë në fillim dhe një herë në mes të fjales. Ju mund të gjeni edhe fjalë të tjera në trup të cilave ndodhet shkronja dhe tingulli p. Shikojmë me kujdes figurën. Këtë figurë e kemi titulluar pjat me perime. Po ta shikojmë me kujdes në titullin e kësaj që lexuam, ne kemi shkronjën p te fjala pjatë dhe shkronjën f te fjala perime. Duke par figurën, këtu kemi të përdorura dhe disa fjalë në tryezën tonë. Ndërkohë, qëllimi është që ne të shikojmë pjatën me perime. Në trupin e kësaj fjale, thamë, kemi të përdorur shkronjën dhe tingullin p. Ndërkohë, në tryezën e përdorim edhe sende ose objekte të tjera që kanë në trup të tyre shkronjën p.
dhe ne kemi cilësuar, kemi fjalën pula. Në trup të kësaj fjale, në fillim të saj, kemi shkronjën dhe tingullin p. E kemi të përshkruar në fillim fjalën pula me shkronjat e mëdha të shtypit, dhe më poshtë është lënë pa u vendosur shkronja dhe tingulli p. Nëse u gjëllon një ushtrim i till në librin tuaj të abetares, ju të duhet të plotësoni me shkronjën dhe me tingullin p, fjalën pula. Ndërkohë kemi fjalën peceta. Në tavolinën tonë nuk mungon asnjëherë edhe peceta. Kjo është një fjalë në trup të cilës ne gjejmë shkronjën dhe tingullin p. Gjithashtu kemi fjalën piruni. Edhe ky është një send që nuk mungon në tryezën tonë. Në trup të kësaj fjale, ne kemi shkronjën p, e cila dhe këtu ndodhet në fillim të fjales piruni. Po të shikojmë në tryezën tonë, kemi dhe fjalën patate. Pra kemi një pjat plot me patate. Jam e sigur që ju fëmi i keni shumë qejf patatet. Në trup të kësaj fjale, në fillim të saj, ne kemi përsëri shkronjën dhe tingullin p. Ndërkohë, kemi fjalën piper dhe fjalën krip. Fjalën piper e kemi të shkruar dhe shikojmë që në fillim të kësaj fjale kemi shkronjën dhe tingullin p. Ndërkohë, do të lexojmë fjalin që kemi në fund të figurës. Përpiquni ta lexoni dhe ju atë. Atëherë, e lexojmë së bashku. Fjalia është: në pjatë ka plot perime. Kjo është një fjali që tregojnë që fillon me shkronjë të madhe dhe në fund të saj është vendosur pik. A mund ta gjeni ju se nga sa fjalë është ndërtuar kjo fjali? Ja ti shikojmë së bashku si e keni gjetur. Këtu fjalët janë ndarë nga njëra tjetra me një vij blu për t'i dalluar ato. Kemi fjalën n, fjalën pjatë, që është fjala e dytë e fjalisë, ka, fjala e tretë, plot, fjala e katërt, dhe perime, fjala e pestë. Pra, kjo fjali ka në përbërjen e saj 5 fjalë që lidhen me kuptim me njëra tjetrën. Ndërkohë, ne kemi marrë disa prej këtyre fjalëve për t'i ndarë ato në rrokje. Kemi marrë fjalën pjatë. Nëse ne do të ndajmë atë në rrokje, do të shikojmë zanoret që ndodhen në trupin e saj. Dhe kemi zanoren A dhe zanoren Ë. Prandaj kjo fjalë është një fjalë dy rrokshe, pasi në trupin e saj ajo ka dy zanore. I ndajmë së bashku rrokjet nga njëra tjetra? Pja, të. Rrokjet të cilat i shikoni të ndara edhe në tabel me anë të vijës blu. Ndërkohë, kemi fjalën plot. Kjo fjalë në trupin e saj ka vetëm një zanore. Vetëm zanoren O. Kështu që kjo është një fjalë një rrokshe. Gjithashtu ne kemi marrë fjalën perime. Kjo fjalë po ta shikojmë me kujdes. Ka në përbërjen e saj 3 zanore. Zanoren E, zanoren I dhe zanoren E. Që do të thotë, kjo është një fjalë 3 rrokshe. Rrokje të cilat janë pe, ri, me. Pra ne kishim marrë të 3 fjalët, fjalën pjatë, fjalën plot dhe perime. Jo pa qëllim kishim zgjedhur këto fjalë, pasi në trup të tyre ndodhej shkronja dhe tingulli për të cilin po flasim. Shkronja dhe tingulli p. Ato i ndam në rrokje, ku kishim fjalë dy rrokshe, fjalë një rrokshe, që ishte fjala plot, dhe fjalën tre rrokshe, që ishte fjala perime. Tani, erdhëm në fund të kësaj ore mësimi.
Dhe, si gjithmonë, do të lëm një detyrë të cilën ju do të duhet ta bëni. Pasi të lexoni faqen e abetares, në të cilën do të gjeni shkronjën dhe tingullin pf, ju do të shkruani 10 fjalë që kanë në trup këtë shkronjë. Fjalët ju mund t'i zgjidhni ose nga libri juaj i abetares, ose nga ndonjë revistë ose ndonjë libër jashkollor. Kjo do të jetë edhe puna juaj për këtë mësim. Faleminderit!